Ua përcjell tutje informacionet nga kultura, është promovuar sot monografia e generalit Kudusi Lame, kushtuar shkrimtarit, filozofit dhe politikanit të çështjes kombëtare, Recep Çosja. Këtë enjte është promovuar monografia e dedikuar shkrimtarit, filozofit dhe politikanit të çështjes kombëtare, Recep Çosja, nga autori Kudusi Lame. E në këtë promovim ishte edhe personazhi i librit Recep Çosja, i cili tha se është hera e parë që për të promovuar një libër nga një general, siç ishte Kudusi Lame. Ne, generalin Kudusi Lame, janë të përmbajtur dy generale. Generali paqes, një kohë, është njëkohësisht generali luftës. Dhe generali luftës shlirimtare, të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, që me luftën e saj të lavdishme i ka sjellë Kosovës lirinë dhe pavarësinë. Ndërsa autori i librit Kudusi Lame tregoi për mbajtjen e librit, e që tha se është munduar të jap një mesazh për lexuesit. Profesor Çosja nuk është filozof, ideolog të politikan i qeshës komptare vetëm për shqiptarët. Le ta marrë edhe Afrikanë Jugorët, Koreanët, që janë ato të tjertë në apsirat botërore, dhe le ta studiojnë, dhe le ta zbatojnë porosit dhe sënimet dhe direktivat dhe planet që shtronë ai për qeshën komptare dhe jemi sigur që të dalin sukseshëm. Të praneshëm në promovimin e librit ishin edhe shkrimtar e ambasador edhe nga rajoni.